Se di si themin e nga në tonë. Se vdaj, a del me se vdaj, i që lera të punë. Zëri saj nuk më plak kur. Ndarja nga jeta e figurës ikonike Vera Zhej në moshën 91 vjeçare është humbje madhe për Shqiprinë. E gdhendur në memorien historike të shqiptarve si zëri simbol i Radio Tiranës, e pagabueshme në përçimin e fjalëve shqipe, miqtë e Verës e kujtojnë me nostalgji rrugtimin e saj kulturor, ku spikaste jo thjesht për profesionalizëm, por edhe për mirësinë. Ishte një kënaqësi e madhe të komunikoje me Verën, ishte një enciklopediste e vërtet. Ai ishte një mësuesi e gjithë shqiptarëve në radio për gjuhën shqipe. Diksionimi i saj ishte i jashtëzakonshëm. Theksonte edhe gërmën e fundit të një fjale të vështirë. Nuk e humbiste asgjë. Kjo ishte një shembull edhe në fjalën artistike që ishte lënda kryesore e saj. Humba një udhër fyse në jetën time, sidomos për gjuhën shqipe, vetë domethënë kur vësh faqen në skenë në kërkesat që kanë ndaj aktorëve, se gjithmonë kam parasysh Vera Zhej. Lëre sa e birësh. Regjizori Gëzim Kamer rrëfen rrugtimin e përbashkët 25 vjeçar me Verën në Akademinë e Arteve, si dhe ndjesitë e privilegjit të qenurit krijues me të në bashkëpunimin në regjizor-aktor. Në dy shfaqe, shi në plazh dhe mësues i letërsisë. Jo, nuk është nga ato të grupeve të artistike që patonte. Shfaqja e parë e saj ka qenë shiu në plazh, ku majmënd përveç seriozitetit saj artistik dhe disiplinës së fortë punës që ja kishte diktuar mikrofoni, që në orën 5 të mëngjesit që qohesh të rjetën, e saktë bashkëvepruse në analizat veçanta, plus pasaj modestie e saj. Ana shpirtërore që të dhuron të ajo, do më me një thjesht të jashtëzakonshme, sigurisht asgjëja. Ndërkohë që ajo ishe ne ishim rritur me që fëmijë me zërin e saj. Në jetën e përditshme ishe, a ishe gazi i shoqërisë, ishe njeriu super pozitiv. E lindur në një familje intelektuale, Vera Zhej ruajti vlerat e trashëguara, si fillim me zërin e saj magjik në radio, talentin në aktrim, zhdërvjellësinë në gjuhët e huaja, për ta mbyllur karrierën me studentët që u mësonte fjalën artistike, duke u kthyer kështu në një imazh të dashur dhe të paharrueshëm mes shqiptarve edhe pas ndarjes nga jeta. Marrim pleshtat në marrim. E unë ju japuj në bishtë lukës.